Ti mos... Si këtu ishim? Këtu ishim? Këtu gjirat pakten të kjo rubriki di unë, mila, i ndam ca gjira, vazhdojmë. Një sekundë se duhet kjo kemi... pjesë e planit tu, da një kabla, se nuk ishim budget për skenografi. Shumë. Atere, Jonida të të bëj pyetjen e parë. Po përgjigje mirë, po së përgjigje, prap mirë. Si të duket... s'ka zi për qeshë. Si të duket Lana pasi pe Luminil? Lana del Rey? Jo, Lana e Myredinit. Lana del Rey më pëlqen shumë si artiste, sidomos kënga Blue Jeans. Ka dhe një super klip. Kalim dhe pëtë tjetër. Truna, se është dhe... është dhe e djetë. Koha e virozave. Atër, kur kërkon brenda vetës, qa kërkon? Kur kërkoj brenda vetës, qa kërkoj? Qa kërkon? Paqe, qetësi, rehati. To që kërkon gjithëm? Po. Po kur kërkon brenda vetës? Kur? Gjatë gjithë rrugëtimit të jetës. Dëgjo tani, ktheju tokës. Pa. Kënga e famshme. Jo, s'ka ndonjë për të qeshur. Kënga e famshme, ktheju tokës. Okay. E famshme. Ktheju tokës. Jo, mos e pavdi. Jo, jo. Ktheju tokës, domethënë kujt toke? Domethënë ishte në mënyrë figurative, ktheju tokës, rrënjëve të tua, identitetit tënd, mos harro familjen, mos harro gjenezën. Po sa thell në tokë, domethënë, rrënjë, sa janë? Duan të dim shtresat e tokës. Trosh mua beti. Shtresat e tokës? Kush janë? Do pysësh babin tim, se ka qenë geolog. A pysë në babin tënë? Do me thënë... Do me thënë... Do me thënë... Që të kuptosh këngën, duhet të takosh baban e Jonidës. Ta. Pa pra, pikërisht. Tekstin e këngën Sazan Guri e ka shkruajtur? Jo, jo, Donald, e ka shkruar Eriona Rushiti, që ka realizuar dhe muzikën e këngës. Po mirë, jenë sigur që Eriona nuk fletë me Sazanin. Se di në njën, por Sazanin, që lidhe ka njerë, se Sazanin është pisë e qanit. Po gjerë nuk të tokë, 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 që të gjithë më nështë. Këju tokës, pra dhe unë e shpegova. Këju tokës, tokë, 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 Sazanin, e? Po pëse, do me thënë, pëse se more në klip Sazanin? Mu të abënde shumë mirë atë pjesën e që rëzoj, edhe thoshtë, këju që tokë. Do të amendoj për këngën pasuese. Jo, ne thjesht japim sugjerime, ti vendos vetë. Nuk e kemi për detyrë, thjesht mund të avlerësosh e të pash falimderit. Falimderit. Qofsh me nderë. Këngën e shumë pritur, që po flitet ka i shumë në ersirë. Kur ke në plan që të nëzjerës? Ate e kam nëzjerë para një viti. O? Ta. O pëse s'to e gjithë ditëm dhe në zora? Po, është publikuar, është promovuar. Shiko, shiko. I kam realizuar dhe klipin. Me, shumë mirë, bre. Pas ke informacion fare. Të thash që zdo të amenim. Po që, vazhdoni. Zdo të amenim, më kërkoj vetë, e thash. A, okej, justifiko. Më kërkoj, më bëri follow në Instagram. Atër, si nxjerr lekët nga fotot në Instagram? Si nxjerr lekët nga fotot në Instagram? Lekët dalin nga bankomati, po si fiton nga Instagram. Jo, si nxjerr, thëmë. Promovoj produktet që më ofrohen, po sigurisht që janë produktet që unë i vlerësoj, edhe që i testoj edhe tek vetë vetja. Dhe pastaj vendos që ti publikoj, dhe sigurisht që paguen për këtë. Dhe gjo, si nxjerr lekët, ato që fiton nga Instagram, si nxjerr kur paguen? A, mendoj që shpenzoj. Jo, mos gjesti ndoja unë. Si nxjerr lekët? Po, kam çantën, marë çantën, hap çantën. Mirë, J-Lo. Ska gjë, ska gjë. Sa paguesh zakonisht, du me thënë, në koncerte? Që se do kishe koncerte? Në fakt, unë kam vendosur mos si jem pjesë për bërse e koncerteve.
Ose më saktë ka vendosur i matë që kur ma kanë ofruar në moshën 15 vjeçare. Super. Për sa kohë nuk e kam bërë më parë, nuk mund ta bëj dot më tani. Po, jo, mund të bësh dhe gjëra që s'e ke bërë më parë, kupton. Po, po. Atëherë, kalojmë tek pyetja. A jo këtë? Do kalojmë tek pyetja tjetër? Po, kalojmë. Kalojmë si mos kalojmë? Si e? Mirë jam. Jam pak çuditshëm me ju të dy kështu, si jeni si pas kuintave, megjithatë. Po jemi pranueshëm. Efekti i po. Puntatës parë, ku diu. Po, pra, normal. Ose ju mungon bora. Ndoshta. Filmi Ktheju Tokës. Filmi. Filmi Ktheju Tokës, kur do të dalin kinema? Dhe a do jetë Koço de Vole tek ai film? U vdes për Koçë. Oh, tashmë janë shitur gjitha biletat, bëhet nami, suksesi është i garantuar. Dhe, e keni shitur dhe në Madagaskar, besa? Po, po. Okay. Koço de Vole, me sa di unë, ka një rol episodik atje. Ah, ok, shumë. Jonida, je e lidhur, apo e dashuruar keq fare? Ska zi piqesh. Se më se sponsori është momenti kulminant, ky sponsor i emisionit tonë është uj në gotë. Por që nuk pihet sepse nuk ka paguar për të pirë, të lutë mbytë. Okej, përgjigje Jonidës ishte... Imagino, e qartë, ulavë. Ulavë nga sikleti. Nuk ishte sikleti, nuk kam qenë doktor më para. Por, unë them, tani të ndjekim skeçin me Jonidën. Jonida, faleminderit që ishe midis binjakëve. Faleminderit juve, ju uroj suksese. Po, ma të keqim me këto faleminderit, erdha ai ka kështu. Si na uron suksese ti ne? Si na uron suksese? Fatëm bar, to do. Po hajde të të bekoj. Më bekoj. Edhe shenjë ti me këtu. Super. Djegim skecin edhe këthehemi në studio. Nuk e di. E dëgjoj ti këtë? Për buzët tuaja të dehidratuara. E doni një labelo? Ju hidraton buzët. Ups, mund t'i pyesh edhe vetë. Uj! Se nuk bisedoni fare me mua. Uj! Kam diçka tjetër për ju. Uj! Djem një pëlqen. Janë brende ekskluzive. Ndo njëherë i vesh edhe unë këtu në det, por nuk më duhen, kështu që keni pantalona, t-shirt, mund t'i kombinoni, ku që e zi. Uj, nga ka zënë djeli. Ju ka zënë djeli, kam zgjidhjen perfekte, nga një kapele për ju djema. Uj, uj. Vendosen kokë, ty të shkon më shumë e zezan, dërsa ti e bardha. Jo, uj, jo, shumë e mirë, uj. Më shikon mua mirë, të pëlqej. Nuk shikoj, bro. Nuk shikon. Si ze? E shikon.
Uj, oh, ndoshta unë ju dukem kështu si e çuditshme, por I'm not fasad. Uj, dukeni. Djema, e bëjmë një selfie. Cheese, please. Një mrekulli. Ej, unë po iki. Jo, unë të lutem, unë. See you guys, have fun. Uj. Uj. Oj, po bolo bëri dhe o qohë në më nësë të kësa e ka. Sa ndra shë mërë djali, ke ndra të filma. Po, jam njeri ndrimtar, që po, më pëqen ti. Unë quna u knajqa shumë e ju njerë, më pëqen shumë të thengte, dhe po më duke një akoma më të bukur të një pas të puntatet parë. Po, si mos të duke mi të bukur, të të veshti Altin Mici nga kopat e këmba. Ky ishte sekreti. Jo, realisht falenderojmë Altin Micin për mbështetjen dhe për veshjet kaq fantastike që ka bërë për ne të dy, për mua dhe për Donaldin. Faleminderit Altin Mici për quna. Faleminderit Altin. Po mirë ne. Mirë ne, po ty kush të ka veshur? Mua Anisa Collection. Kështu që mund të falenderoni ju të dy tani Anisën për mua. Faleminderit Anisa, faleminderit. Po, herës tjetër, Anisa, dua që t'ja bësh pak më të gjata këto fund. Tre gisht pos gjurit. Tre gisht pos gjurit, okej? Okej, ju falenderojmë gjithve që ishit me ne, ne do shihemi sigurisht javën e ardhshme. Ta themi dhe një fjalë të fundit. Keni gjë për të thënë? Oh, fiksimin tënd. Po. Thuaj pak, fiksimin ton. Ne nuk mërzitemi nëse ti nuk na shikon, është e vështirë të bindesh më imune, se lule shtrydhja është më mirë se banania. Na ne mirë, si jemi të prende në asë. Shikim. Everybody put your hands up.